Modeli njërës prej këtyre shtatorëve të Idris Eferit do të zë vend në qendër të Gjilanit, e cili do të jetë do të vendosë të premten. Por deri në këtë ditë ato mund të shihen në zyrën e kryetarit të komunës Lutfi Haziri, madje edhe nga qytetarët të cilët mund të japin rekomandime. Ky vetë është viti i Idris Eferit i shpallur nga komuna Gjilanit. Shtatorët i do të vendosin në qendër qytetit. Në këtë vend janë të vendosur edhe buset e personaliteteve tjera, si që janë Halim Morana, Esat Berisha, Gjavit Ahmeti, Reshat Ymeri, Moharrem Ibrahimi. Skulptorët shprehen kogja interesim për paraqitjen e punimeve, për shtatorin e Idris Eferit, dhe bustet për veprimtarët e tjerë në konkursin që ishte i hapur në fund të qeshorit. Për skulptorët është mbylltash, është audienca, edhe ata që janë interesuar me i pa punimet, në mënyrë që komisioni me finalizu anën formale të premten. Të premten do të bëhen shpallit, gjitha llojet e shpalljeve, do të konfirmojnë të shpallje dhe do të fillojnë me i derdhe në shtratën e tyre me ndërtu. Përveç dizajneve fituese, që do të përurohen me 28 nëntor të këti viti, do regulohet edhe projekti kodrës të dëshmurve tek varrezat e heronjve të qytetit. Por komuna nuk do të ndalet vetëm me vlerësimin e këtyre figurave. Ne kemi ndarë mbi 100.000 euro për këtë vit, edhe vitin arshëm do të ketë nevojë me pas mjete shtetë për një numër të shtatorëve dhe busteve që përmenda, një që në pjesën dominante matë madhe Gjilane e mbyllë nevojën e mirënjohjes dhe vlerësimit të autoriteteve historike dhe kombëtare që ne kemi. Vitin arshëm, parashihet që të vendoset shtatorja heroit Mullaj Idris Gjilanit e heronive të kohës më të re.